kalojmë tek receta e treta e vërteta që i vë kapakun dhe gjithmonë në tryezën e iftarit patjetër. Çfarë kemi? Kemi një kima ose kimë vezë, shkurtësabi. Kimë vezë, që më duhet qepa, më duhet mishi i grirë, më duhet orizi shumë i pakët, kripa piperi, patjetër më duhet salsa dhe në fund fare, kur themi është ajo torta në qershi. Vezë, sipër. Vezë. Kim me vezë. Patjetër gjitha kjo shoqërohet me yndyrën e vajit bimor, floriol. Kaq. Shtojmë vajin, ndërkohë bëjmë gati qepën që për lehtësi po e grim te grirësia elektrike. Do të shtoj mishin. Në të kundërt, kemi dy variante. Në të kundërt, kur ne nuk shtoj mishin, që të rregulloj vetë shik edhe bluzën time që më është ngjitur lart, pa tjetër, ne kemi qepën. Tek qepa, ne mund ta shtojmë, si që kemi qepën, me pak ose fare ujë. Pra, me një lot ujë. Që të ketë atë zjerjen. Mbas zjerjes, ne i shtojmë vajin edhe pak ose fare kripë. Më pas shtojmë mishin e grirë. Pra, keni automatikisht, direkt, paralel, si meridianet paralele, keni qepën edhe mishin e grirë. Unë vendosa mishin e grirë, sepse edhe mishi grirë ka është në varësi të cilësisë çfarë ne marrim, çfarë mishi marrim. Nëse unë do marr një cilësi që është speciale fare, mua më duhet që të shtoj qepën. Nëse marr një cilësi që xhepi im e mban, unë do të shtoj mishin tani dhe më pas qepën. Pra, ju shpesh herë më shikoni që unë gjithmonë e alternoj. Nuk është e alternoj sa shumë më vjen mua, është gjithmonë cilësia e mishit dhe vitet e mishit. Sa baktia sa e madhe është, kjo është diferenca. Nëse unë kam një mëshirë të vogël, pa tjetër që të vendosë qepën. Nëse unë përdor mishin e lopës, pa tjetër që të vendosë mishin. Dhe unë kam mishin e lopës sot, pra ndaj të vendosa mishin. Nëse unë do thëja që nëse ju keni një grirë se mishin në shtëpi, mirë është që ta grini vetë. Atëre, ne, kur bëjmë qoftet, gjëja me e mirë, është pa tjetër, grihet qoftja, mishi grirë bashkë me... E kalojmë dy herë në këtë grirëse në këtu, dhe më pas e kalojmë me qepën dhe me hudrën. Kjo është taktika që ndiqet. Por, unë flasë për ato anvisat, që e marrin të gatshme dhe gjithmonë, ju referohem. Tanë do presim të kokrizohet pak mishi, që se duket që nuk është gati ende për të ftuar qepën. Ja, shikon, kokrizimi mishit. Ashtu dhe kur bëjmë salsën bolognese, ose kiman, e lazanjës që bërë. E lazanjës. Shumë mirë. Lazanja që bëra unë, kalon edhe me, bëhet edhe me kima. Ti është duke i shtuar. Ato byrekun që kemi në furë. Po, nëse ne bëjmë bolognezen, është pa tjetër bashkimi i tre llojrave të mishrave bashkë me pancetën. Do edhe pak byreku. Nuk është pra, është shumë e kollajt kur një anvis thotë duhet kjo. Asnjëherë, të pak të mbi gatimin dhe mbi procesin e gatimit, ne nuk duhet të flasim nga eksperienca jonë. Është njësoj si kur them unë, që gjithmonë asnjëherë mos i merrni materialet e gatshme të YouTube-it, sepse dhe unë mund të shkruaj diçka për matematikën ose për diçka tjetër që unë nuk marr vesh fare, ose kur themi Elif Matrak që nuk marr vesh, atëherë është janë gjithmonë pak, por kur bëhet fjalë për trajtime të ndryshme që bazohemi në doktor Google, është pak më e ka njerëz që janë të posaçëm, që janë të certifikuar, si që janë produkte dhe njerëzit janë të certifikuar për punën që bëjnë. Kush do poston hetë materiale, kush nuk janë të verifikuar dhe të vërteta që ne ti marim për bazë për shërimin, trajtimin e sëmundjeve të ndryshme, apo për të lexuar dhe sëmuremi më keq të kësa lexojmë materialet të ndryshme, si kundër tha dhe Indit Albana, që në një material që kishte lexuar, e gjente vete në çdo simptom të mundshme të ati shkrimi. Biseda me specialistin dhe profesionistin është më i sigurt i gjithmonë. Ja, tani shtoj qepën. E shtoj qepën. Unë ke edhe pak ose fare ujë dua këtu që të kem, pak të ndygisht. E shtoj qepën dhe tek qepa unë do të shtoj pak ose fare krip, sikurse do të shtoj edhe pak fare vaj. Pra është gjithmonë kaq. Tani filloj dhe e punoj shumë mirë, furën e kam të grohur, sepse... është byreku aty? Byreku, një ki... Jo, do dhe pak. Duhet derisa, të më bëte qepa.
Zbutet. Të tretë qepas, unë diskutohet. Dhe të tretë qepas, unë do të shtoj. Edhe, salcën. Salcën. Një sekundë, sepse tani... Deri sa aty bëhet një mas. Deri sa të ajo vazhdon, do mundohemi për halvën apo duhet të rrjedhë pak? Duhet të rrjedhë pak. Duhet të ftohet, është ende, u është ende. Është nxehtë, është nxehtë. Në momentin që ftohet, ne e kthejmë për mbys dhe e bëjmë në sfërkatjen. Po. Do shohim deri në fund të programit, nëse minutazhi do të na jap mundësi. Do të shtoj orizin. Pra mishi grir, qepa, salca, shtuam edhe një mas të pakët orizi, dy lugë gjelle. Kripa, kaq, si kurse, piperi, një sfërkatje, thjesht. Pa tjetër, që kam bërti është veza. Që në përzirin e salcrave, sepse kjo është një salcë e kuqe, unë nuk dua t'i shtoj shumë salcë ose piper, sepse jam merë shien piperi ose salca, dhe unë dua të jetë që shia e kësaj, për derësa ne kemi produktin kryesor, që është më tepër, dhjetë që ne ashtu e mërtojmë. Pra është kim, kim e të duket edhe vezët. Produktet i tjera duhet të jenë në harmoni me njëra tjetërën. Unë do të marrë një tavë balte, pa tjetër se gatimet e Tiranës janë gjithmonë me tavë balte, pra çfarë është Shqipëria e Mesme, nuk e di, e duan fort, po jo vetëm Shqipëria e Mesme. Tava e baltës ka qenë një ndër enët, më të vjeshta mbas bakrit. Shumë reduar të lartë, nuk e di shumë, se do jetë një informacion i rem. Po, kemi folur që e nët janë shumë të rëndësishme aty ku gatuhet, të nxerja, nëse ajo është më e holla apo më e trash, ndikon shumë tek shia dhe tek gatimi. Përqyesi më i mirë i të gjitha nxerjeve, është bakri. Është bakri, sepse nxehtësia i shkon në të gjitha, në gjithë sipërfaqe, në gjithë tërësinë e enës i shkon njësoj. Më pas ne na vjen që të jetë inoksi. Po, dhe kujdes duhet të kemi për enën që zgjedhim, edhe të porcelanit. Dhe balta kërkon që të ketë gjithmonë një nxehje shumë të mirë në furrë, e lyer me pakës vaj, dhe në momentin që ne hedhim, mbushje dhe në çfarë kemi, yndyra të kaloj sipër. Pra janë gjithmonë disa veçori të veçanta që ne na bëjnë edhe shihen më të mirë të ushqimit. Veçori po dhe orientim për të zgjedhur enët e duhura, sepse jo çdo enë kuzhine, sidomos për ato që kalojnë edhe në proces termik, janë të duhurat. Shpeshherë ne dëmtojmë dhe shëndetin prej cilësisë së dobët të tyre. Qoftë dhe pjatat që zgjedhim, plastika jo e jo, për shembull që gjithmonë lëshon e lëshon mbetje kimikate të ndryshme që na dëmtojnë dhe shëndetin tonë. Që ndikojnë shumë dikur në tasat plastik, të paktën të fëmijërisë time dikur i kishte në të shusi, po, në të shusi. Ishte plastika e dursit që i prodhonte, apo jo, të gjitha enët plastike të vëndit tonë, dhe pastaj dhe importoheshin dhe nga Kina çdo sekundër edhe lodrat e fëmijërisë. Por çfarë duhet plastika? Plastika është gjëja më e mirë, tasat plastik që janë me fundore sferike, janë shumë të mira për zënjen e brumit. Pra, është gjëja më e mirë, përse? Sepse ruan nxehtësinë, e ruan nxehtësinë e dorës, dhe vetë ajo e rrok atë nxehtësi, atë temperaturë. Tasat e qelçit që janë, të drejt, nuk janë të duhur, aspa për brumrat. Thjesht janë të mira për sallata dhe për përzgjedhjen e sallatave duke i mbajtur në frigorifer. Ku ka dhe gatim yndyrë, se plastika nuk e mban shumë yndyrën. Pra, ne themi çdo ditë nga një gjë të vogël. Edhe them, gur bëhet mur. Dhe besoj dhe shpresojmë që në këtë emision të rezës, ne të kemi ngritur pak sa një mur të vogël. Se duhet ta mbyllim programin. Vez, bëhet tima. Vez, nga një vez shtohet këtu direkt, ja. Vez. I lam pak ko kimës të përgatitet. Tu tjetra, pra ju për të doni e shtoni. Të marri me edhe bjurekun shpet. U, tre kam bënë unë. Tre. Bjureku është ende në furë, nuk është gati. E marri me marri. Do shta për të pulluar pak.